Prandaj dhe Allahu i madhërisht në Kur'an thot, fe in tabu, nësa ta pendohen, wa aqamu salate, dhe falin namazin, wa atavu zakate, dhe japin zakatin, fe ikhwanukum fi din, ata e në vëllezit tuaj në fe. Shikoni sa bukur vin etapat e vlazërimit në fe. Ka përmendur tre gjëra kryesore, por jo gjithë shtyllat e islamit. Nuk ka përmendur agjërimin, nuk ka përmendur haxhin. Pse? Se këto janë domethënë më pak të rëndësishme se sa këto tre që janë përmendur në ajetin kuranor. Fillimisht fe in tabu, nëse ata janë penduar, nga çfarë janë penduar? Nga mosbesimi, nga idhujtaria, nga adhurimi i idhujve, të bërit shok Zotit, pra shirku, janë penduar nga kjo. Po si e vërteton? E vërteton duke falur namazin. Ai vjen në të njëjtin xhami ku mblidheshin dikur armisht e ti, tani është bërë vëlla me ta. Mirë po, ka edhe për atyre njerëzve të cilët tregon hipokrit. Mund të vi në xhami në mënyrë që t'i shpëtoj përgjegjësive. Mund të vi në xhami në mënyrë që t'i shpëtoj dëmëve që ka sjellur më para muslimanëve, tani nuk ka zgjidhje tjetër dhe vjen dhe falet me ta. Çfarë thot Allahu xhela xhelalu? Wa atavu zakata, dhe japin zakatin. Në momentin që ai fillon, përveç pendimit, përveç falës namazit, pra nga dëshmëria për të adhuruar Zotin, shfaqja se ai është dorëzuar dhe nështruar Allahu xhela xhelalu, e vërteton në fund të gjithë me shpenzimet e tij. Ai jep fukarënjve ashtu si japin muslimanët e tjerë. Ai sakrifikon nga pasuria e vet, nga ajo që i ka dhënë Zoti për shembull, për nevojtarët e ndryshëm dhe këtë nuk e bën hipokriti.